familjet nuk do të paguajnë asnjë qindar për legalizim. Fit e ndërtuara pa leje nuk prishen edhe sikur e mbrojnë as ngjallët. Kan dhënë me djep ballit në kreti. Po ato i thonë jashtë. E ne Zoti ka qafur për këto prindër e për këto nana sot. E për këto fëmijë.